plecat și el. Adică mi-a ars oamenii trece și e robă de părtaula și tu ce este uzată. Este... să nu mă îmbrămângeste. Pacea îmbrămângeste. Este anii totalică și când pără robă. Nu fiam biorcoare. Când cam în două ori să fără în germătă rânsișme. Este... Era mai drăguț de iubit de ca ca Liria tu to marca dozato e de doșim în prap să nu do plac, domnul se nu te joie tot ne o joie. Tu ishte ku bërë angrë edhe tani po i ki për në shpaji edhe super vlodhëm sepse ishte shumë vetë. Hej, sa po erdhëm në shpi edhe dy tregoj se çfarë mora. Mora dy gjëra, më duket as vetë nuk mbaj mend se çfarë mora sepse ashtu lodhëm, plus ishte shumë vap edhe nuk rriesh në atë nxehtësi. Edhe nuk është se kishte shumë gjëra ose mbase s'kontrollova unë shumë, sepse nga që ishte edhe shumë vap edhe nuk rriesh të dishte ajo toka. Më thënë edhe aq edhe kam dënjur shumë, domethënë edhe pa tregoj pakës se çfarë mora. Mora këtë fustanin e zi, është kështu i shkurtër, por është shumë i bukur. Dhe është me këtë tantelë në këshu edhe këtu lartë, do me thënë se këtu nuk fokusohet edhe aqë mirë edhe në mbas nuk e di prita shkët se asë vetë nuk e kam parë se si është në mbas për një soj që nga ja, kështu është në mbas me këtë si ja këshu vë edhe më pëlqeu kjo sepse ka këto krahët kështu dhe tani janë super në mod këto me thurje kështu dhe më super pëlqeu kjo. Shpresoj ta vesh ndonjëherë tani. Edhe gjëja e dytë ishte ky fund pantalloni që shpresoj të më bëj kjo. Por shikojmë, duket është edhe me shtratë shkurtër, tani po shikoj edhe unë. Që nga me shtratë të shkurtër edhe e bleva kodën. Këmë ishte vetëm 1 euro, ndërsa këmë fustan ishte 2 euro. Këto mora, edhe tani do bëmi gati për në plazh, edhe do ham drekën edhe do ikim. Dhe tani, si që patë që, po ikim në plazh, edhe morëm këto shëzlonët që t'i probojmë si do rëduken edhe në hebi në plajsh sepse ashtu në pëlqen më shumë sepse nuk e di, ndje më rahat më komod dhe vriqa të duha u të vetëm dhe kështu dhe po heqë për këto që t'i fusë në makinë tani. Shëndetje këtu në basë 3 orësh edhe sa përëm në plajë i vajtëm të Lidl sepse më njësëm pizza gjëra sepse njësër dhe kim servish në plajë në Sirolo edhe vajtëm të mërë pizza gjëra për të mërëm dhe tani përpish këtu nga shëndësori edhe dhe bëjnë supermarket të shpejt e shpejt edhe
sa morëm, do të thënë këto këtu, hoqë janë pëshirën dhe gjërat e plazhit, po heqë këto tani. Dhe ja ku jërbi ora supermarket hall, sepse vesha pak shpeti, se të bëj supermarket hall dhe pasaj të filloj të lahem edhe të gatuaj darkën, sepse vajti ora diku 10 gjysëm, do të bëra zë për dark, do bëj thjesht makarona me salcë, por salcën e kam marrë të gatshme, edhe do t'i bëj, dhe tani do vazhdoj me supermarket haul, ashtu do më thënë një supermarket haul për 2-3 ditë. As 2-3 ditë nuk janë këtu, do më thënë, por nejsë. Dhe tani vazhdoj me prosciutta, unë gjithë më përdor të prosciutta koto, se këto më përqenë më shumë. Atëherë mora këtë bukën me ullin të Lidl, edhe kam futur këshu këtu që mos më falë se më duhet për nesër, edhe për nesër se do vemi në plazh nuk më mund t'ja tash apo jo. Edhe sërish dy briosha dhe këto do t'i fut në të njëjtën qese që mos të më thahen. Ne vazhdojmë me një qese me patate. Po e bëj pak shpejt më falni sepse du të bëj darkën dhe duhet të lahem. Dhe vazhdojmë me një tosti. Kemi marr nektarina, sërish një bukë tosti, tjetër pjetër, një qep, nuk dojnë që të dalin, një salator, sepse më duhen të gatuaj të zatë ziqin, por nuk besoj të bëjt sot, sepse bajti bohën. Dhe përdo me mozzarella, atëherë kam marrë këtë salcë kështu, nuk e kam provuar ndo njëmër për para, por të të provoj. Unë e mora me salcice dhe me tomate, ndërsa Andres e mora me tono këshku, sepse unë nuk e ha. Edhe vazhdoj me gjaf tosti, vazhdoj me një miel për krostat, do të bëjnë ndo një ditë, ka marrë të këtonë gjëra për të bërë mbëlsira, tira misu, qësë ka marrë edhe nuk përbëj asë një lojë mbëlsire. Nuk e disi ku kam bërë nuk të t'i bëj, ka marrë si këto për këtu pje, në hanë ndreja shumë këto, që ka marrë gjithë tjetër, a më bërdoj me ishës në tjetër, është me të vasë mos mbaruan, në parë nuk jo, komë më pas kemi. Një patatin se më duhet mua nesë të në plash, se do i kim në camping, edhe të ndaj, dhe tjetër vjetër, banane, tjetër nga këto mini krostat të të vogla, në shumë të shqishme, atëherë mora maskarpone, dhe shumë nga qepka, shqeqer, sërrisht maskarpone, dhe tjetër, atëherë mora si kjo është tip Philadelphia që lyhet me, mund të hajt me djathë, më fani, super e lodhur. Mund të hajt me djathë dhe wow, sërish me djathë. Mund të hajt me domate edhe me salator. E ka fiksim djathën dhe prandaj po them se po shkoj me djathën këtu edhe prandaj po thashë një ditë djathë. Si këta ullin të kështu të rëshisë e ne këtu në Italien e kemi ullin. Dhe vazhdojmë me ketchup, këto piper, mix piper ashtë do me thëmë. Tjetër, sërish sufle, atëherë djathë, unë marrë si këtë djathë kjo është super njërë, e besë gjithë shqiptarë që jetën të në Itali, si këtë djathë i marrën, është 100% ke vindur, një pancetë, mora i komplet që rota do me thënë, këto anë kundra ujë, për të t'i provonë, si që ka të që i vendosët këtu, për mos të mundu kërvesh, do me thënë bluze, gjëra, ka t'i e prekshëm. E kjo është në supermarket hall, morëm dhe gjëra për të pirë, por i ka fëtur në frigorifier, i ka marrë edhe një dy koli me unë, një me gaz edhe gjëra për të pirë, amita, kolla, gjëra të tila këshu, edhe tani do vazhdoj të hish këtë rëmujë, që sa po bëra këtu, edhe do vazhdoj me gatimet, dhe ne do shihemi o sot, mbase, nuk e di do shikojmi më sot, sepse do të bëjë darkën dhe do të lahem, edhe nuk e di do shihemi më son, që se nuk shihemi më, natën e mirë, që se nuk shihemi do të ju them sërish natën e mirë.
Kështu, kështu supermarket haul. Bye! Përshëndetje nga dita numër 2 dhe të një të dalim do i kemi diku Andrea nuk me da të bëgjia edhe tani do dalim nuk e di se ku do vemi do i kemi herë në një qendër tregtare pastaj do vemi në Ascoli në Bafte nuk e di të shkojmë dhe do i marrim vetë me vete Mbarvon drekën edhe tani po ikim veqë dhe prekara është bosh Nuk ka asë një njëri Dhe Barbie Kinder I kërë së rrati Kështu njërës dhe tani po ikim në Ascoli Apo më bërritën këtu në Ascoli edhe është shumë zetë shumë edhe për të rëgën dhe pak juve më brendi këtu se si është sa bukur, a? Wow, e ka këti po, që pa mi e ka në këta I pra, prandaj duhet të t'i lexosh këto. Këto besoj bëhen kështu, a? Ku? Fusha e sportit? Ku? A, t'i lart e flamur? Po këto qëfar më në bëhet? Këto qëfar bëhet? Da bëhen këto koncerte. Hej, këtë video po e bëjmë me voice over sepse ka folur këtu dhe nga që ishte jashtë dëgjoshin shumë rrurma dhe nuk dëgjosh as edhe një gjë. Dhe unë kam marrë disa pjesë nga disa lajme që jepen në MCN tek televizionet shqiptare dhe po ja them edhe juve rreth këtij qyteti që edhe ju ti dini, siç po i lexoj dhe unë po ja dërgoj dhe juve. Atëherë Njihuni me qytetin italian që shkëlqen natën. Ascoli Piceno ka dy sheshe të mëdha ku vendasit shikojnë ditën që kalojnë ulin në kafen për të parë njerëzit dhe bëjnë shëtitjet e tyre natës. Ka kisha shekullore si kjo që ju dhe po shikoni dhe madje edhe mbetje të lashta që datojnë që nga periudha romake si në shumë qytetit të tjera italiane. Qëndra u ndërtua në periudhën mesjetare dhe ashtu si të tjerat është të ruajtur bukur. Gjatë gjithë ndërtesat dhe madje dhe gurët e shtruar shkëlqin në rrezet e diellit dhe natën ato shkëlqin në dritën e hënës. Kullat dhe dritat e rrugëve reflektojnë në mënyrë të përcolsur në dyshemë duke i bërë qendrën e qytetit të duket si një mirazh. Kjo është gjitha për faktin se shkëmbi lokali Ascolit, nga i cili është ndërtuar e gjithë qendra historike, është travertini, një gur i çmuar i ngjashëm me mërmirin që shkëlqen në ngjyrë të bardhë në diell. E në mesditë të skuqe të rozë, me perëndimin e diellit dhe shkëlqen në dritat e rrugës në mbrëmje. Shumë nga ndërtesat madhështore që shihni sot datojnë që nga periudha romake. Romakët nuk ishin të parët që u vendosën këtu, thotë Qyteti fillimisht i përkiste Picenit, një fis i lashtë. Ata themeluan qyteti një shekull para se të linte Roma. Piceni ishin luftëtarët të mëdhenj, thot Palumbi, dhe Romakët duke u bërë më të fuqishëm kërkuan shpejt të bëshin aleat. Por kërkesa e Picenit për në shtesi Romake ndezi një luftë një vjeçare që kulmoi me kapjen e Ascolit. Pas hyrë Romakët e rafshon qytetin dhe vendosën ta rindërtonin nga para. Atëherë lindi travertini Ascoli, thot Palumbi. Romakët kishin përdorur tashëm për ndërtesat dhe monumentet e tyre më të rëndësishme në Rom, duke përdorur gurorët në Tivoli afër qytetit, madje i quajtën gurin lapis
Tiburtinus, ose gur nga Tivolio i cili më vonë unë shëndrua në Tavertino. Qyteti pa më shumë, Ascoli është i vetëm qytet në bot i bërë tërsisht nga Tavertini, drejtori 5 muzeumeve në qytetet në rolin e ti si konsulent shkencori i Ascolit për koleksionet e qytetit. Është ndryshe nga qytetet e tjerë të artit të Italisë. Ato janë të ndërtuara kryesisht me tulla dhe më pas vishen me travertin ose me mermer. Më falni, por këtu pavarësisht nëse është periudha romake mesjetare e rilindjes apo më vonë, të gjitha ndërtesat janë bërë me bloshe të forta. Për travertinin i nxjerr nga malet përreth Ascolit. Sot Ascoli është pia e përqendrimit më të lartë të kishave romake në qendrën të qytetit italian. Travertini ka një cilësi tjetër të veçantë që i jep bukuria Ascolit, kur nxirrte për herë të parë është realitivisht i butë duke lejuar atë të skalitet. Një nga arsyet të ndërtesave të Ascolit kanë portale dhe fasada të gdhëndura dhe të zbukuruara, shumë shtëpi të rilindjes kanë madje dhe moto të gdhëndura mbi portat e dyerve. Më pas përmes një procesi kimik të oksidimit ai ngurtësohet në shkëmb, aq rezistent sa ndërtesat e Ascolit, kanë rezistuar tërmeteve dhe shumë gjatë shekujve. Për shekuj me radhë guroret e travertinit të Ascolit të gjetura në tre zona rreth qytetit kanë qenë një pjesë thelbësore e ekonomisë së qytetit, ndërtuese në periudha mesjetare dhe të rilindjes, përdorën guroret romake në Via Salaria. Si që dhe po i shikoni këto kisha, do me thënë janë ka shumë të mirë mbajtura dhe nuk unë jam habitur, do me thënë kur janë futur në këto kisha të Italisë, vërtet i mbajnë ka shumë, plus janë me florinë, po thuaj se të shumëtat, edhe të ishin në Shqipëri këto, do me thënë nuk do ekzistonin fare. Dhe jam habitur se si mbajnë kaq mirë dhe bravo të gjithë këtyreve që i mirë mbajnë kishat. Dhe kështu një rëdhez, shpresoj t'ju kem ndihmuar dhe juve sa të pak me këto lajme që ju thash, edhe kështu dhe. Dhe këtu ja kaluam shumë bukur, është një qytet që në qoftë se vini një herë në Itali, duhet ta vizitoni, nëse s'don se ka shumë kultura të ndryshme, gjëra, kishat i ka super, do me thëmë piktura që kishin vendosur në për kisha që ishin të bërë me xham, ishin nuk e di do me thëmë si mund të kenë krijuar këto gjëra, një gjë shumë madhështore, pavarësisht se këtu në video nuk duken dhe aq mirë, por do mahniteni në qoftë se i shikoni. Kështu njerëz të mirë dhe të bukur, përse t'ju kem ndihmuar dhe juve sa të pak që se vini në Itali, mund t'a vizitoni Ascoli Piceno. Unë është, dhe më thonë, vete gjithmonë në këtë qytet, edhe më super pëlqen. Vetëm që është shumë vapë në dimër, kështu është shumë vapë në verë dhe është shumë ftohtë në dimër, sepse është ndërtuar vetëm nga mermeri. Dhe këtu po bëja një video që u inspirova nga Adisa. Dhe kështu dhe po ju lë të shikoni disa pjesë të qytetit dhe kështu dëshimi sërish më vonë. Thank you.
rua. Po kjo. Po bëla. Nuk është fashku. Po bëla. Ah, po. Po rua, si rrugë. Ah. Mirë gjë. Si ne. Ha? Përshëndetje dhe harrova të bëja një supermarket haul sepse isha komplet e kuputur sepse kishim dalë që ka ora 11 deri që parë sa ju hapa juve, dhe më thonë ishte ora diku 10-9:30 diçka e tillë, dhe më gjenoj një vetë sa orë kemi që kemi dalë. Edhe për të rëkut në këto gjërat që kanë këtu, sepse më shumë mori rroba Andrea, unë nuk mora gjë fare, mora vetë më thjesht një bluze kështu si roz, mora një bluzë roz, edhe nuk mora asë një gjëtitë, mori vetëm Andrea dhe disa dhurata. Edhe mora një çantë për në plazh, për të rëgoj, është tip frigorif i ri për të rëgoj dhe ju, dhe kjo më duke të ishte tipo 11 euro më duke, të mbaj mirë mend për të rëgoj dhe juve. Atëherë është kjo çanta, ka me dy zinxhira dhe është super e thellë, mban deri në 24 litra më duket, 22. Kjo ta shikoj se asgjë nuk e mbaj mend, ka shumë jam trashë, vetëm nuk më pëlqen kjo ngjyra që ka. Dhe është për 24 litra, ja. Dhe kjo na duash, sepse nuk e kishim për, nuk kishim domethënë një kështu çantë kaq të madhe, se është goxha e madhe. Dhe na duash kam. Tregoj edhe shezlonat, se shezlonat kushtojnë më shumë, vajten 90 euro të dy. Edhe këta ishin më shumë për ju pata të videon që isha unë, dhe janë super super komod. Më fal se do li perdja. Sërish perdja. Edhe janë super komod, janë dhe me dy funksione. Shpresoj të dëgjojmë këtu në balkon sepse kalojnë edhe makina dhe po tregoj edhe juve se po më ha dhe veshi. Atëherë janë këto, se është edhe natë tani dhe nuk duket mirë. Këto rrin edhe kështu si stol, do me thënë që rri ullur. Edhe kanë këto pjesën këtu, më duket se unë s'para i marë mirë vesh këto, që është rish, do më thëmë për ju e pat ma përpara të video dhe kështu. Këto ishim blerit që bëm sot, ikon 200 euro, si kurse ishim fare. Edhe kështu edhe tani po bëj një tavë me patate. Edhe po të po shikoj pak tani se si u poq apo u doq, wow, u shiqu që i erdha se të shedoj gjam, po shikoj pak. Po këthi pa këto salqicet, se pa ta se kemi në bërë, mbonga vetëm këto salqicet, edhe këto, ja, 2-3 minuta dhe mbarohen. Dhe ja ku video se mi erdi fundi dhe ne vetë shihemi sërish të video radhës dhe vlogu radhës në saktërsisht, se si që përshikoni që kam gjyruar ka shumë këto ka, nuk përshu asë edhe një që njërës pa besoni. Njëse dalë edhe këshu, po e kam tërë kohën, më ndjen që do filmoj këto, do kap këto, do kap atë, edhe nuk shioj asë edhe një loj gjëje. Por një serën si ka që unë dihe mirë me këte gjë që po vazhdoj të bëj dhe nuk e kam lë, dhe pas po mërë një mësër, se po po mërë mësër shumë e lë, si që edhe dini një kështë që më kanë ndjekur shumë nga fillimi që unë ashtë që kam 5-6 muaj edhe pasaj e mbyll një 4-5 muaj të tjerë dhe filloj sërish. Por shpresoj që këtë vit të bëjmë edhe vlogmas,
Shpresojmë se si dihet deri atëherë, do të ndryshojmë mendje sërisht, por ju më komentoni gjithmonë, më bombardoni, domethënë me komente që unë ta vështoj këtë që kam nisur sërish, sepse domethënë kanë ndjekse që më nuk më janë rikthyer akoma, që atëherë që para një viti, dhe nuk më janë rikthyer, por ka shumë të drejtë që nuk janë rikthyer sepse vazhdova këtë me ngulm dddd, edhe pasaj tak e mbylla. Kështu dhe vlogu tim i erdhi fundit dhe ju falenderoj shumë që më keni ndjekur deri këtu dhe një puthje të madhe virtuale për ju mikishat e mia të bukura. Dhe ne vetë do shihemi sërish te video radhës dhe mos harroni të bëni një like, një subscribe dhe të më ndiqni në Instagram edhe në TikTok, siç po them to kot e fundit, edhe kështu dhe shihemi te video radhës. Bye. Subscribe.